Falemi broma të gjithve, mirë se erdhët në argument. Lajmi ditës apo top lajmi është vizita historike e një kryeministri grek tashmë në Maqedoninë e Veriut, pra është pikrisht zoti Aleksis Tsipras, i cili së bashku me një delegacion të zgjeruar prej 10 ministrash dhe mbi 100 biznesmen vendosi që të shkel tokën tashmë të Maqedonisë së Veriut edhe ato pas 28 vitesh pavarësi të këtij shteti dhe pas në shkrimit të marrëveshjes së Prespës, zoti Tsipras vizitoi më në fund Maqedoninë e Veriut. Do të përqendrohemi në pjesën e parë të këtij argumenti për rëndësinë e vizitës së kryeministrit grek në Maqedoni, e cila po ndodh pikërisht në një periudhë kur Maqedonia është në një fushat për zgjedhjen e presidentit të shtetit dhe sigurisht në pjesën e dytë të argumentit do të përqendrohemi të flasim edhe për fushatën e cila që nga dje edhe zyrtarisht ka filluar ku në gar janë dy profesor universiteti dhe një docent të cilët garojnë për në vilën Vodno. Për të diskutuar në këto tema, sonte në studio kam dy profesor universiteti, është Milaim Fetaj, mirëmbrëma dhe mirëse erdhët zoti Fetaj. Zoti Fati Iseni, mirëmbrëma zoti Iseni, mirëse erdhët, dhe nga sektori civil, Sefer Selimi. Është OJQ e cila merret me zhvillimin e demokracisë në vend, apo ndryshe si thirresht edhe ta thoni ju vetë. Demokraci Lab. Demokraci Lab, mirëse erdhët në argument, është hera e parë që vini. Zoti Fetaj, si që përmenda që parë, sot është një ditë historike për Maqedoninë, sepse për herë të parë pas 28 vitesh po e viziton vendin një kryeministër grek. Kjo tregon se raportet mes dy shteteve janë përmirësuar, sidomos pas firmosjes së marrëveshjes së Prespës dhe përmbylljes së problemit shumë vjeçar me kontestin me emrin. Më thoni ju tani, çfarë vizite? Pse u cilësua kjo vizitë historike? Vetëm pse për herë të parë vjen një kryeministër grek? Apo ka dhe diçka tjetër që kjo vizit është historike? Sepse mesazhi që u dhan sot nga pres konferenca e përbashkët, sidomos e zotit Tsipras, është shumë e fuqishme. Pra duhet të lihet anësh narrativi i nacionalizmit dhe të fillon një bashkëpunim i vendeve të rajonit që do të jetë prosperues, avancues, në të mirë të gjithë rajonit perëndimor, por dhe të vetë Europës. Po si që e cilësuat ju edhe të gjithë që e kanë cilësuar, me të vërtet është një vizit me përmasa historike për shumë arsye, por arsyeja kryesore e kësaj vizite është se kjo simbolizon përmirësimin e marrëdhënieve në mes të dy fqinjve, Maqedonisë dhe Greqisë, në aspekt të koordinimit të çështjeve, si në aspektin ekonomik, sidomos ajo që është me rëndësi çështja e integrimeve euroatlantike të Maqedonisë. Më tepër peshë historike ka kjo vizit dhe përmirësimi i marrëdhënieve për Maqedoninë, për shkak se Maqedonia prej shpalljes së pavarësisë, sidomos me nënshkrimin e marrëveshjes së përkohshme me Greqi në vitin 1995 e deri në ratifikimin ta themi të marrëveshjes së Prespës, ka jetuar me dy emra. Akronimi në ndërkombëtar që ka pas Maqedonia si ish Republika e Jugoslavisë, ka qenë si pasoj e pengesave gjithësisht paknacive që i shpalë të fqinjë grek në drejtim të përdorimit të emrit kushtetues dhe të emrit Maqedoni të shtetit të posa formuar të atëheshëm. Prandaj edhe Maqedonia u antarësua në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në vitin 1993 me emrin Fyrom, të cilin e emre ka pas deri në ndryshimin e këti emrit tani që e kemi, kurse në marrëdhëniet e mbrojtshme përdoshim emrin Maqedoni. Sidomos është e rëndësishme për Maqedoni dhe është historike, përveç aspektit të asaj që fillon realisht antarësimi Maqedonis në NATO, si antare 30, kur e dim edhe këte shkurtimisht a them se në vitin 2008 në samitin e Bukureshtit, ku antarësuan, gjithësish më rëftes për antarësim në NATO, Kroacia dhe Shqipëria, ku pritej me arsye, me të gjitha përmbushjen të gjitha kushteve si pjese grupit A3 të Adriatikut, ku edhe Maqedonia duhet të ishtë antare, vetëm për shkak të paralajmërimit të Greqisë atëherë si antare e NATO-s, e cila ka të drejtën e vetos, se nëse Maqedonia thirret për të bëhur antare e NATO-s, ajo do të
përdor vetën që e ka, Maqedonia 10 vitet e fundit kemi ngel para dierve të NATO-s, është vizit historike edhe për aspektin ekonomik, kur e dim se Greqia është antare e bashkimit evropian dhe është një prek i bashkimit evropian faktikisht, edhe në rangimin e investitorëve të huaj, të investimeve të huaj në Maqedoni, është më njëherë në vendin e tretë Greqia. Gjithashtu është më rëndësi edhe kjo e fundit që historikisht, ta themi, Ballkani njihet si bure e barutit, me këte relaksohen definitivisht marrëdhënien ndërfqinësore dhe arrin që edhe kjo pjesë e Europës të bëhet pjesë e integrimeve euroatlantike. Sidomos është edhe një rëndësi tjetër, ta themi, se mos antarësimi i Maqedonisë në NATO dhe pengesat që bëheshin nga ana e Greqisë, u jepshin shpresa forcave prolindore, pro-ruse, se gjoja këtë territor ende mundet dhe ka hapësirë të bëjë drejtimi dhe orientimin e saj, të themi, geostrategjik ka lindja, edhe me të drejtën shqirësuar, ashtu si e ceket edhe u në fillim, ashtu si e kanë shqirësuar edhe të gjithë, por edhe historia do të cilësoj në këtë drejtim, se i hap dirë dhe perspektivën Maqedonisë për vazhdimin e ecurive euroatlantike. Zotë Viseni, është e një rëndësie të veçantë vizita sot u vlerësua si historike gjithsesi. Me gjitha to, nëse mirëm parasysh deklarimet e Zotit Mitsotakis, që është shumë shpejt Greqia do të ketë edhe zgjedhje atje, sa mundet të ketë lëkundje në këtë drejtim, sepse ai nuk pranon në asnjë mënyrë që Maqedoninë ta lejoj drejt avancimit të saj euroatlantik. Mirë, Mitsotakis... A mjafton vetëm një deklarat, apo një fjalit deklarative kryeministrit Tsipras se fillon historia nga nënshkrimi i marrëveshjes Prespës, hiqen të gjitha barikadat, narrativi ndryshon? Mitsotakis dhe Mitskovski, normal që përfaqësojnë opozitën. Opozitën, janë parti më të mëdha opozitare në të dia vendet përkatës, edhe sigurisht që alternative vetme për të luftuar politikisht nga Johan është që të abrogohet vendimi i njohjes shtetit me këtë emër të ri, në anën tjetër vendimi të kthehet mbrapsht, respektivisht deklarimet hapur që kandidati evëmëros deklaron publikisht, por unë mund të elaboroj pak më në detaje çështjen e deklaratës që përsëritet se është akt historik, është lëvizje historike, është moment historik, pa dyshim, për shkak se opinioni prafërsisht ka informacion se në kontesti me emrin, si shpërmendi profesori, është që nga, më thënë, pavarësia e Maqedonisë. Pra nga 91-shi e këndej, 95-ën është marrëveshje e përkohshme, por emër të përkohshëm, por në gjenezë problemi është shumë më i thellë. Do të thënë, problemi kryesisht doli në pa në vitin 1924, perspektivisht 23, që nga mledhja e KANÇ jës, apo avnojt, si që njëhet në popullorëshe, po, pastaj në KANÇ mëst, pra asnomit Maqedonisë, pra 23-shën në Jajce, 24-shën në asnomit në Maqedoni, ku emëri oficialisht u fut në përdorim si një emër i një provincë, respektivisht i një njësie federative në atëko, në qëtë që sa po u themelua, pra Jugoslavia në atëko e re, dhe sigurisht që në anën tjetër ajo shkaktoi shqetësim për shkak se deri tani është përdorur si term. Pra nga lëvizje ndryshme organizata, mirëpo jo pra të emërohej një provincë me emër oficial nga një shtet, domethënë i rajonit siç është atë rast Jugoslavia. Dhe nëse analizojmë në aspektin shkencor politik, në lidhje me këtë, pra kemi qindra studime, hulumtime të ndryshme, publikime të ndryshme, dhe përplasje, dhe të tonë konferenca e kështë më radhë, që nga jo periud e këndej. Kryesisht për këtë tesë më të e për kanë argumentuar studiosit grek, pasi që kanë konstatuar si pas tyre që u bëhet një padresi, pra një emri një provinse të vjetër që nga antika, që është quajtur Maqedoni, pra ju grabitet nga një shtet tjetër që nuk ka lidhë dhe me thonë historike dhe politike me të, dhe çfarë nuk kupton kjo marrëveshje historike? Do të thonë, nga jo që situata pra zinte, pra me dekada, deri sa u prishë Jugoslavia dhe pasaj. Por, kjo për mua paraqet edhe një rikonfigurim
të politikave të mëdha, respektivisht të politikave globale, evropiane, por edhe rajonale. Për shkak se, do të thënë, përfundimisht, këtu shuhet shpresa dhe shuhet ajo që ne kemi një deri para disa viteve, rrezikshmëria apo e ndërhyrjeve nga jashtë, do të thënë, e shërbimeve në thojze ose fuqive të mëdha. Unë do të përmend një rast, nëse nuk më lejoni që mos marr shumë kohë, në vitin 1949-50, ne kemi përplasjet më të mëdha të bllokut të lindjes dhe perëndimit, respektivisht në atë kohë të Bashkimit Sovjetik si një fuqi e madhe, edhe të SBA-s në anën tjetër. Dhe shumë dokumenta që tani, domethënë, publikohen të arkivave britaneze, amerikane, pra paraqesin një situatë mjaft interesante. Ku në 49-shën, gjatë gushtit 49, Rusia, në atë kohë Bashkimi Sovjetik, planifikon një shkëputje të këtij territori, pra të Maqedonisë së sotshme, përfshi një pjesë të Serbisë së jugut, një pjesë të Kosovës, duke shkuar në jug, duke marrë një pjesë të Greqisë, dhe e gjithë kjo parashikoi të bëj me ndërhyrje të armatos rushtarake, për të qëllim Bashkimi Sovjetik në Qustendil, soli pra divizione tankiste, edhe në me thonë komsori, në anën tjetër në portin e Durrësit, i tërhoqi të gjitha arsenalin dhe flota që i kishte gjatë luftës botërore në portin e Durrësit, dhe ishte planifikuar ndërhyrja nga të dy anët, pra e furishme për shkëputur të pjesë të territor dhe në atë kohë për shpadën një shtetë të pavarur të Maqedonisë, i cili shtetë do të bashkoj shpet me Shqiprin dhe të quaj Shqipri-Maqedoni. Do të thotë se kjo vetëm se ishte plani para realizimit, mi po për disa muaj ndodhë krize Berlinit, apo blokade Berlinit që zgjatë 11 muaj, edhe fillon lufta e Kores. Pra një problem që ishte më i masë se ky, asitën të shumëta për një nga faktoret është kjo, dhe situata, dhe më thonë, ngeli pezo. E kam fjallën se shteti, dhe më thonë, gjithmonë kanë dje rëzik të ndërhyrjes nga jashtë, të shkëputjes, të luftës brendshme, të luftëve të jashtë me kështë më rath, dhe me këtë, paktën, dhe më thonë, basta analizave, pra geopolitike, konsiderot se shteti nga dalë, dhe më thonë, merë apo strukturën një po, dhe faktikisht kalon në blokun përendimor, dhe vetëm se eliminohet reziku indo një ndërhyrje, ose ndo një, dhe më thonë, shkëputje eventuale kështë më rath që më ndodhë. Zoti Sefer, çfarë mendoni ju për këto vizitë sot më historike të kryeministrit të Ciprës? Natyrisht, edhe unë pajtohem që me konstatimin tani më publik se kjo është një vizitë historike, për më tepër arsye, dhe përveç arsyeve që parafolësit i parashtruan, mendoj që kjo ka shumë rëndësi për të ardhmen e vendit, më shumë se sa që përmbyllen edhe pjesët historike apo rikonfiguron disa nga politikat të cilat e rinin pezull mbi gatishullin e Ballkanit dhe kishin potencial për krijuar konflikte të reja dhe për të rikthyer gjendjen e pasigurisë në Ballkan. Kjo gjithsesi do të reflektojë edhe në përshpejtimin e procesit të integrimit të Bashkimit Evropian, të Maqedonisë së Veriut drejt Bashkimit Evropian. Kryefjala apo një nga momentet më kryesore të kësaj vizite të sotshme ishte momenti kur kryeministri Cipras paralajmëroi bashkë me kryeministrin Zaev themelimin e një komisioni i cili do të ndihmojë në procesin e integrimit të Bashkimit Evropian. Dhe tani kemi një situatë të kthyer mbrapsht ku Greqia ishte bllokuesi kryesor dhe pengesa e cila e mbante Maqedoninë të para dyerve të NATO-s dhe larg fillimit të procesit të negociatave në Bashkimin Evropian, tani kthehet në një shtet i cili në mënyrë strategjike vendoset si një nga miqtë kryesor të Maqedonisë, aleat mbështetëse, e cila me gjithë historinë vetë të qenit shtet antar i Bashkimit Evropian, gjithsesi ka shumë për t'i ndihmuar dhe për t'i dhënë ndihmës Maqedonisë së Veriut drejt këtij rrugtimi. Dhe për këtë arsye dhe shumë arsye tjera, qofshin ato ekonomike apo edhe në shkrimin e memorandumit ndërmjet dy ministrive të mbrojtjes për patrullimin ajror të hapësirës së Maqedonisë, intensifikimi i bashkëpunimit ekonomik edhe më tepër nga se që është aktualisht, dhe një sër marrëveshjes
është mjaft interesante sot ishte për mua edhe pak surprizuese momenti kur u paralajmërua edhe hapja e gypit të ri të gazit që do të vinë nga Greqia dhe me këtë rast humbet dominimi mbi tregun e gazit nga Rusia dhe kemi gaz alternativ I cili do të vinë nga Greqia. Pra janë një sër momentesh të ditës së sotme, të cilët kët vizite bëjnë më tepër paralajmërim të një partneriteti strategjik ndërmjet Greqisë dhe Maqedonisë dhe e vendosin në kontekstin historik që ne paktën uroj që të materializohet edhe për te dy ministrave aktual të cilët janë sot në krye të qeverisë. Si që e theksuat edhe më herët doja të ndërlidhem edhe tek Mitsotakis, kryeministri grek, të dy liderët e opozitës mundohen të penetrojnë tek vota e radikalëve dhe ekstremistëve nacionalistë në të dyja vendet dhe të forcojnë faktikisht mundësinë për të rikthyer në pushtet dhe nuk do mend që një parti ndajti në këtu ajo politikë ka dhënë rezultate në të kaluarën dhe njëra prej partive këtu ndajti në pushtet më tepër se 10 vite duke ndërtuar politika mbi mbrojtjen e emrit, ndërsa nga ana tjetër kemi pasur mjaft politikan grek të cilët kanë ndërtuar karrierat e tyre mbi problematikën e emrit të Maqedonisë. Prandaj, kjo është, do të thoja unë edhe, ndoshta përpjekja e fundit për të materializuar çështjen e emrit nga të dy liderët opozitar në Greqi dhe në Maqedoni, por sa do të jetë e suksesshme kjo, nuk e di. Për shkak se nuk duhet haruar se... Nuk e di, sepse marrveshja e Prespës nuk është produkt vetëm I Greqisë dhe I Maqedonisë së Veriut. Ajo është një produkt I cili pasaj që ndrojnë fuqishëm forcet kryesore të shteteve demokratike. Pra është garant është bashkimi Europian edhe atë fuqishëm, ndërsa garanti më I madh janë edhe shtetet e bashkuara të Amerikës. Me ratifikimin e marrveshjes, me ratifikimin e protokollit për antarësim në NATO nga Greqia si shteti I pari cili e bëri këtë hap, sot ne mendoj që deri në 70 vjetorin e festimit të NATO-s, Maqedonia do të jetë më antare, ndoshta edhe simbolikisht do të pranohet në atë ditë, do të pranohet si antarja e 30 e NATO-s, ndërsa si mbas gjitha gjasave dhe unë pres jam shumë optimist se do të jepet data e fillimit të negociatave në qeshor për Maqedoninë. Këtu më vetëm fillon ai proces I pakthyeshëm I Maqedonisë drejt Bashkimit Evropian. Dhe faktikisht ky do të jetë fillimi I fundit të tranzicionit politiko-social në për të cilën ka kaluar në 28 vitet e fundit Maqedonia ose 29 vitet e fundit që nga pavarësimi si shtet nga një republikë socialiste me sistem një partijak në një demokraci apo do të kalohet ajo si që I thonë vala e pare demokracisë dhe do të hyet në valen e dytë të ndërtimit institucional të institucioneve funksionale demokratike brenda për brenda shtetit. Të shpresojmë. Me gjitha të vizita e sot me zoti Fetaj edhe pse u premtuan shumë, u nënshkruan shumë në memorandume, bashkëpunimi madje nga ana e zotit Cipras edhe për mbrojtjen e qiellit pra të Maqedonisë me nga aviacionin grek. Po, me aviacionin grek gjithashtu, por dhe një ndihmes në kuptimin e shërbimeve ushtarake për Maqedoninë nëse I nevojiten. Përveç kësaj, gjithë kjo që u tha sot, ranën hije sikur dhe a mund të ndikoj negativisht, sepse jemi edhe në fushat presidenciale nga ana e opozitës, mungoj intonimi I himnit të Maqedonisë së Veriut dhe himnit grek. Më dhanë, u anashkallon disa procedura protokolare të cilat qeveria e arsyetoi për shkak të mungesës së kohës, për shkak të aterimit me vonesë të aeroplanit me cilin erdhi zoti Cipras këtu në Maqedoni. Sa mund të ndikoj kjo negativisht, t'i jep një element shtesë, le themi, atij narrativit nacionalist të VMRO-s dhe PMN-s
për ta keq interpretuar gjithë këto? Shqitori, në forcat e gjata dhe elementet nacionaliste, gjithmonë shpresojnë se procesit do të ngjelin ato pozicione ku ato gjenden më mirë, dhe çdo zhvillim i shteti, çdo demokratizim, çdo hapje e shoqërisë kështu me radhë, nuk u shkon për qefi ta themi forcave nacionaliste, ekstremiste, destruktive kështu me radhë. Unë nuk do t'i kisha dhënë kaq shpesh kësaj çështje për shkak se nëse ka qenë edhe sqarimi se për shkak të vonesës nuk janë intonuar himnat e të dy shteteve, ato që i përfaqësoi të dy shtetet, që i përfaqësoi ta themi idenë edhe e shumicës së votuesve në Greqi edhe idenë e shumicës së votuesve në Maqedoni, di premierët, nëse ato e kanë patë arsyeshme që një çështje të kalojë në këtë mënyrë, unë nuk shoh ndonjë arsye të theksuar në këtë drejtim, por si zakonisht gjithmonë do të tentojnë se edhe në Maqedoni, pas që se këtë edhe ju, zënja Merita, në lidhje me refleksionin e këtire qështjeve, në lidhje me zgjedhjet aktuale, prezidenciale që zhvillohen në Maqedoni, aty nuk kemi asnjë dilemë, se edhe refleksioni i tërë ambientit në këtë fazë është në di shtila kryesore, shtila e para, jo shtila cilën e simbolizon Pendarovski, është sti shtila euroatlantike, shtila e tërnestërmes, e ardhmërisë, për gjithashtu një tolerancë ndër etnike në Maqedoni, shtile cila simbolizon gjithashtu atë, ta themi, shoqërinë e vërtet në Maqedoni, që dëshirojmë të ndërtohet në të ardhme, dhe shtila tjetër, shtil fil, ta themi, ose ide të cilën e kemi pa një Maqedoni e së kaluarës në Maqedoni, e cila simbolizon dhe e ka simbolizuar regjimi Nikola Gruevskit me atë ide se do të ndërtoj një Maqedoni me një histori antike, se Maqedonia është ta themi një vend ku ato do t'i realizojnë ato idejet e tire edhe me renovimin gjithësisht rikontrolimi dhe të historisë e kështu me radhë, vëreni vokabularin e kandidatës Siljanovska e cila thotë se nëse vi unë do të vëndej një fjali në kushtetut ku emri mos ndryshohet e kështu me radhë, me thanë një periudhë gjindemi ku Maqedonia i bën hapat më të mëdhenj në historinë e saj, si në aspektin shtetror, por edhe në aspektin e popullit Maqedon si popull, se të formoj shtetin është absolvimi, gjeshtë civilizimi më i madh i çdo populli, dhe të arrish të bësh pjesë e strukturave euroatlantike, antare, NATO-s, e forcave më të mëdhaja demokratike për paritare në botë, të vazhdojnë, ta themi, bisedimet për antarësimin e më të qeshëm në bashkimin evropian, shumë pak popuj në botë e kanë arritë këtë nivel, ta themi, të civilizimit ose të demokratizimit të shoqërive të tjere, por ne si shqiptarë në këtë drejtime kemi fatin që e kemi Shqipërinë antare e NATO-s, për gjithashtu pret edhe Shqipëria në tjershor të marrë rekomandimin për vazhdimin e bisedimeve për antarësimin e bashkimin evropian, gjithashtu edhe Kosova mas të i kalimit të problemeve, ta themi, të mos marveshjeve me Serbinë që i ka edhe ajo do tjetë. Prandaj, çështja e intonimit të himnit ose mos intonimit të himnit, çështja e simboleve, vetëm për shkak të simbolikës që e ka në kohën e shekullit të 21 në periudhën e postmodernes, çështjet në shikojnë për një këndvështrimi përmbajtësor, për një këndvështrimi, ta themi, real, e jo prej asaj, ta themi, folklorizmit, nacionalist, idealist, ta themi se kaloi koha e rindinjës, që e kemi kaluar të realisht të është të fushat dhe gjithë shka mund të kesh përdoret. Zëti, fati ju qëfar me ndonë në të rritë? Mendoj se ajo është një qështje mjaft e ndishme, flasim për të bloku Maqedonas, pra si që ishte flamuri, emri, gjithashtu dhe himni, janë disa pra postulate fatikisht përkase që në një farforme identifikohet një popull, por është mjaft indikative se kur pra shteti, respektivisht bloku Maqedonas, që më tepër paraqiste rezistencë në këtë ndryshime, u pajtua me ndryshimin e flamurit, flasim për vitet e 90-95 nëse nuk gaboj, me kërkesë të Greqisë, u ndryshua në para saj, 93-shën, po, saktë, po, dhe ndryshimi e emrit, gjithashtu paraqiste një çështje edhe më të rëndë, me gjithë rezistencën që u bë në përqa që ndryshme nacionaliste kështë me ratë, ajo te kalua. Dhe çështja e himnit më shumë është në aspektin ceremonial, ku nuk është e prekshme në përditshmëri, si që është emri, pasi që emri ne e kemi që nga
dokumentin në xhep që kemi personal deri te apo paraqitje. Do të thotë duhet të modifikohet edhe himni se sa është konform multikulturalizmit në Maqedoni, sa është konform çështjeve që thotë modifikohen në shtet, po fal. Po jo. Kemi rastin e Standardi është debat mund. Po, sigurisht po. Po, jo. Kemi rastin e Kosovës, për shembull, ne e dim edhe flamën e Kosovës, edhe himni i Kosovës në një farë forme, por ne në pamje nuk ka asnjë element të historisë sonë kombëtare. Apo, me gjitha të, shtu vendosën miqtan, apo fuqit në atë kohë të mëdha si Bashkimi Evropian edhe Sheba, më nësi është që të bartet ideja, të bartet mesajji. Dhe simbolika e këty takimi sot, pra është një mesaj i qartë për popullatat për katëse të dy vendeve, se rrugë tjetër nuk ka. Pra kaluan mbi 70 vjetë në këto fërkime politike dhe nuk u dha asnjë, dhe më thonë, rezultat konkret. Por, pa dyshim që rol të veçantë luajtën në këtë rast SBA-të dhe Bashkimi Evropian, ose nëse mund të quajmë shtetet e kuintit, pra të 5 shtetet e fuqishme, që direkt apo indirekt ishin interesin e tyre në këto vende, si që është rasti i Anglisë, pra ne dim lidhjet pra Britania Madhe që ka me Greqinë historike, rasti i Francës, pa diskutim, rasti i SBA-s, si një lidere politikës globale dhe promotore e shumë dëshimet më dha në botë, por edhe rasti i fundit i Gjermanisë, kur ne dim se ta një veshë më kemi një ringritje të një perandorie të fuqishme Gjermane, të dikushme dhe në një farforme diktati saj ekonomik dhe politik pa diskutim që do të reflektoj apo në ndërhire në shumë politika jo vetëm të ne, por edhe në pjesë tjera të të botës. Por, unë konsideroj se Maqedonia, përveç Greqis, edhe me Bulgarin, mbyllë një kapitull të konflikteve, kështu, si theme, të panevojshme në aspektin kështu të përplasjeve historike, atë që tha profesori ishte panevojshme gjatë qeverisës kaluar, pra, ku vëmëro synoj të kryoj një qenje artificiale Maqedonë, respektivisht në atë kuptimin e ndërtimit të ides, pavarësisht që ishte paqëndrueshme se për të reguar lartësinë e popullit. Por në kam thënë disa herë, Amerikanët nuk insistojnë të regojnë si janë populli vjetër. Ata thirën pikrisht aty ku e filluan, 1776, me 4 kurik. Dhe shtetësia Amerikane, populli Amerikan, e ka këtu gjenezën. Dhe asë një politikan dhe rita një Amerikan, pozit e kështëmerat, nuk sinon të kthehet që nga fiset indiane e kështëmerat. Por, esenca është, ata sot paraqesin një fuqi absolute në bot. Dhe ne, tani duhet kthehemi. Apo, aty, ko është dashën me ko. Për hirë, në me thonë, të perspektivës e shtetit. Dhe të gjenerateve të reja që vim pas nesh. Që seriosisht, më shumë se ne ata jenë të shqetsuar për fatin e tyre. Dhe ne, përfundimisht, do takimi të qartë, se takimi i sotshëm është mjaft i rëndësishëm edhe për të arsye. Struktura qeveritare që e përsolli zotin Tsipras së bashku me biznesmen, në me thonë, të njohur grek, në mendoj se ishte një sinjal apo për popullatën tonë dhe për të rinë tanë që në një farforme ata nga dalë apo të rikëthejnë shpresat në thojzat të humbëra për shkak se turbulencët politike 2015-2019, respektivisht 91-2019, bënë që nga dalë apo të shuhët gjithë shpres apo gjeneratave tona dhe atyre që vim pas nesh për një qëndrushmëri apo ekonomike në vendin tonë. Sefer, që fa me ndoni ju, edhe pse është më te për intonim instrumental, nuk ka vokal aty, po me gjitha të mund të kesh përdore që të jetë. Sepse jemi në fushat, dhe zotë pikra zgjodhe pikrish periudhën, kur jemi në fushat të vide, vizitojmë që dhe një në veri. Ju keni krecish drejt se mund të keqë përdore të ajo, dhe do t'i kthejmë asaj qështje, mirë po do t'ishte shuma problematike, në qëfse nuk do t'i intonohë, është vetëm himri i Maqedonisë, ndërsa do t'i intonohë himri i Greqisë. Dhe në këtë rrasë do t'ishte shkelje flagrante edhe protokolare, edhe gjitha formave tjera, por ndodhi që të dy himret u shkurtuan dhe nuk ju dha rëndësi asaj pjesës, sa që ju dha rëndësi pjesës tjetër substanciale
dhe asaj për cilën realisht duhet fokusohen edhe qeverit, por edhe qytetarët. Dhe kur thonin që mund të keq përdoret, që nga mëngjesi sot ose sapo ndodhi ajo, kishte tendencë edhe nga njëri nga kandidatët apo kandidati opozitar për ta problematizuar këtë si çështje, por duhet pasur shumë kujdes sepse sot të gjitha demokracitë edhe më të zhvilluara të Evropës, po edhe vetë Amerika përballen me një krizë të jashtëzakonshme nga sulmet hibride, siç njihen sot, ose sulmet kibernetike, dhe nga dezinformimi i organizuar përmjet rrjeteve sociale dhe mediumeve të tjera. Dhe kjo ndoshta ja vlen të diskutohet më tepër dhe t'i kushtohet një peshë më e madhe formës së të kalimit apo të gjendjes së ilaçit për këtë problematikë. Unë nuk besoj, ajo kërkon kohë sepse kjo është një sfidë e re, e sapo ardhur tek ne. Natyrisht rrjetet sociale ishin një sfidë për diktatorët deri në 2013-14, sepse iniciuan pranverën arabe dhe iniciuan mjaft ndryshime në shumë regjime të cilet kishin qenë të pasfiduara deri në atë kohë. Mirë po, ky bumerang që po u kthehet demokracive funksionale apo shteteve demokratike është një sfidë që do të kërkojë kohë për të kaluar, sepse e para kjo kërkon një edukim mediatik tek qytetarët për të qenë të aftë që të mund të dallojnë se cilat janë lajmet e rrejshme dhe cilat janë lajmet të vërteta, si të mund të verifikojnë kredibilitetin e një mediumi, edhe një sër mjetesh tjera të cilat ndihmojnë në identifikimin e lajmeve të rrejshme, por kjo është kulturë të cilën ne nuk e kemi si shoqëri dhe duhet një kohë më e gjatë për të krijuar kjo si mekanizëm mbrojtës ndaj dezinformimit. Dhe nga ana tjetër, në krye të Rusisë, e cila është shteti kryesor i cili ndërhyn në destabilizimin e këtyre demokracive të cilat janë më të shëndosha, por edhe këtyre të cilat janë fragile, që ndron një person i cili dezinformimin e ka pasur mjetin kryesor dhe ka qenë i njohur për teknikën e përdorimit të kësaj metode të inteligjencës së KGB-së së atërshme për të krijuar teori konspirative të cilet kanë krijuar pastaj probleme për mjaft shtete. Dhe perfekcionimi i kësaj këti mjeti të ndërhyrje së jashtme me rjetet sociale është shumë problematike për gjitha zgjedhjet të cilet zhvillohen. Pra edhe vetë Bashkimi Evropian tani për tani është bën maksimumin që të siguroj me zgjedhjet të cilet i ka në maj, që të siguroj një ambient ku lajmet e rrejshme apo dezinformimi tjetë sa më pak prezent dhe qytetarët tjenë sa më tepër të mbrojtur nga kjo forme ndërhyrjes. Dhe vetëm një fakt për çka jam duke folur tani, jo më shumë se një javë, Facebooku mbyllim bi 3-400 akaunte të cilet akaunte dhe faqe të ndryshme në Facebook, të cilet e kishin burimin nga Irani dhe Rusia dhe kishin target Maqedoninë. Pra rreziku është real, është faktik dhe ne dolëm nga një qeverisje 10 vjeçare ku propaganda ishte produkti i përditshëm i cili servohej nga të gjitha mediumet televizive dhe edhe ato të shkruara edhe ato elektronike dhe qytetarët u bën si me një formë edhe konsumator të natyrshëm të këtyre informacioneve dhe tani natyrshëm këto e kanë shumë më të lehtë për të penetruar në një shoqëri e cila nuk është veç më e infektuar nga ajo forme e propagandës. Po, atëre, kjo është më tepër edhe në domenin tuaj, zoti Fetaj, sepse jeni edhe në agjencinë e medjave. Ditëve të fundit po flitet me të madhe, po u mbajtën edhe disa debate
lidhur me këtë pjesë për lajmet e rreme që gjithnjë e më tepër po marrin hov në Maqedoni dhe duhet të kihet kujdes si në çfarë mënyrë kush i prodhon këto lajme të rreme sa në këtë periudhë në këtë fushat do të jenë të pranishme lajmet e rreme si duhet të tejkalohet kjo problematik cili është ilaçi D'akord, pashi që e ceka se unë njëmë më i tiru në këtë drejtim, alu dëshi në agjensin për media, sigurisht, unë njëmë si antar, për këtu në emision kam ardhetëm në emrin tim personal dhe nuk e prezentoj institucionin. Qartë, flisni si ekspert që jeni vite të tëra aty dhe paka shumë e dini edhe regullimin ligjet, vetë regullimin e medjave, rjetëve sociale, rezikshmëria nga lajmet, sigurisht rreme. Edhe kjo është një çështje për të cilën dakordohemi, edhe sado që dëshirojnë Maqedonia dhe forca tretra aktive në Maqedoni të izolojnë Maqedonin, të lanë si një oazë e së kaluarës, dëshmonë se edhe ne jemi pjesë e rjetëve globale, si të komunikimit, të rjetëve bashkohore, dhe me thonë se globalizimi gati se, sidomos në Europë, ku jemi në pjesë, nuk kalan pjesë, pa mos e ta themi kaluar dhe lëvruar, sa u përket çështjes së paraqitjes edhe lajmeve të rreme ose fake news, pa edhe intervenimeve të ndryshme nga jashtë, nuk mund të jetë Maqedonia imune, kur nuk mund të ishtë imune as shtetë të bashkuarat të Amerikës, kur u dëshmua se në fushatën e Trumpit dhe ridikur, supozohet se ka pas ndikim nga jashtë, por ajo që është më rëndësi për ne në Maqedoni është se kemi një, të themi, fushatë mediatike, për arsimimin mediatik të personave, të publikut, të gjithë populatës, për i kësaj mbrojtje tekniko-teknologjike të themi, është çështje tjetër, domenet mundet i bëjnë ato trupat regulator që miren me regjistrimin e tyre, cenzurë, sidomos të asaj natyre, është shumë rëndë për të bëjë, mund të bëjnë ato të cilët kanë qasje teknike, jashtë që të cekëm në Facebook, ku pejzami i kam bilë, por preventiva më kryesore në të cilën koncentrohet dhe duhet të koncentrohemi, është rritja e vedijes, rritja e, të themi, e arsimimi si që ceka mediatik, që kur të shofëm një lajmë, të mundemi të hetojmë dhe të shofëm të analizojmë se a i lajmë faktikisht a ka konsultuar një burim, di burime, tre burime, qëfar qasje ka, sa mund të jeti vërtet, kurse nga aspekti tjetër regulacioni i cili duhet t'i kontrolloj këto, ajo është e pamundur, edhe me ligjin në Maqedoni, mbikëqyrjen dhe kanë të drejtë deri diku të jenë të mbikëqyrura, janë mediat elektronike, mediat e shkruara, kurse për sa u përket veçfaqjeve dhe këtyre çështjeve elektronike, kishte insistimi që ato të ngjelin jashtë kontrollit, që të ketë, a themi, një sferë, jo me ide që të përhapin të lloj lajme, shta themi të rrejshme, por me ide që baratjet të zhvillohet një farloj mendimi i lirë, një qasje demokratike, kjo si ide ngeli, ngeli e pambulluar me një sërëtet të matë. Sa është dëmshme kjo, zotë po, Petaj? Po, nuk diskutohet, ajo është një pjesë shumë e dëmshme e asaj që nënkupton një informim bashkohor nga të gjitha anët dhe tentohet në mënirat të ndryshme që të ndalet kjo procedur është rëndë me liqë të ndalet përshkak se nuk ke adres, mund tjetë registruar diku jashtë e kështu me ratë por ajo që e thash është imunitetit të rritet i vetë konsumuesve të rjetëve sociale unë për zonë vetë kërë e shofë në një lajnë të tilë në moment kërë e ledzoj se qka ka vesh më shpallet dishimi, dilema, se nuk është e sakt, nuk është e vërtet, dhe pas të e vërteton në për vendet të tjera e kështu me ratë. Me thanë se kjo është, Maqedonia është pjesë e rjetit global botror, dhe nuk mund të jemi imun dhe këtive fenomeneve negative për krah mija i mija gjërave pozitive që i bie teknologjia bashkohore, normal, janë edhe këto ato nus efektet negative të cilat do të mund të të i kalohen, por mbi të gjithë e përsëris, përveç aspekti teknik, dhe të rritet, dhe me thonë, arsimimi mediatik i vetë publikut, i konsumuesve të lajmeve. Marë parasysh me që jemi në këtë temë, marë parasysh gjitha zhvillimet, marë parasysh rjetet sociale, portalet e ndryshme, tjere, tjere, jemi në një fushat. Qëfar me ndoni ju, do të kemi fushat të lehtë apo të vështirë kësaj radhe?
Do të tash është relative se çka më kuptoj me fjalën e lehtë ose e rëndë, ose bisedojmë për vokabullarin si do të përdoret në Maqedoni për fushatën. Ne kemi tash tri bloqe, ta themi konkretisht. U mendoj nuk ka kaluar faza më e fushatëve ku kishim me plumba, vrasje, bushe të kutive, nuk dieshe se çka ndodhe. Tani më jemi në fazën ku Maqedonia në nivele të larta të integrimeve euroatlantike, nëse kemi parasysh se një ndërkushtje gjithashtu është të rëndësishme për marrjen e rekomandimit për vazhdimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian, edhe ecuria e zgjedhjeve prezidenciale, po edhe opozita është gati të bojkotojë në rundin e ditë, a do të dalë, nuk do të dalë, dhe thot, edhe fillimisht thonte se ne kemi frikë se këto zgjedhje do të manipulohen, do të vijnë në kështu me radhë, nuk do të kemi ndonjë devijim në këtë drejtim. Po edhe më të qëtë do shkojtë me thonë këto që fillova të sqaruj, do të kemi tre vokabulare, tre fjalë, fjalor, ose tre të përdori dhe fjalë që përdori shumë narrative të zgjedhjeve dhe me thonë botë kuptim, e që thash që do të kenë gojen plot me integrime euroatlantike, me antarësimin e Maqedonisë në NATO, në Bashkimin Evropian, me bashkëtes, me një shoqëri, do tjetë e kandidati cili është Steva Pendarovski, do të kemi kandidatin tjetër e cila Siljanovska, e cilë të këtë gojnë plot me ruajtjen e Maqedonisë, me drejtësi, me të drejtë, se u shkatru shteti, se shumë gjëra nuk funksionojnë si duhet, se në mënirë politike miren dënimet, që është një vazhdimësi e veturinave të regjimit të Gruevskit që shkoj dhe të tentoj të rikthej atë, edhe tërë fushate asaj do të jetë e mbushur të themi me një revanshizëm, si kur integrimi euroatlantik, marveshja e prespës, marja e datës, gjithësish vazhdimi i bisedive për bashkimin evropian, antarësim me Maqedonisë në NATO, si kur e ka trahtuat idejen e reakcionare të themi të së kaluarës, edhe do të tentoj fushate do të jetë, dhe do të kemi fushatën e tretë. Fushatën e tretë e kandidati shqiptar, zoti Treka, e cila do të jetë një fushatë e cila do të promovoj kandidatin. Do të thëmë do të kemi një njeri cili doli tash një shqiptar, mos e afroj afër idejës të Gordanës, i cili do të simbolizoj tash, do të mendoj se onë në fushatë parlamentare dhe daj do të renovoj shtetin, kemi pas edhe për para, do të ndrim sistemin politik, ki thot do të bëjmë Maqedoni Republik, si kur do të more një 80 deputet, do t'i more ditë të tretat e votave dhe do të ndrej kushtetutën. A bisedojmë vetëm për një funksion i mundshëm, krijetar shteti, i cili edhe ashtu nuk ka në një funksion të madh pozitiv në shoqëri, sidomos në Maqedoni e ne. Funksioni i krijetarit të shtetit bar për ne shqiptarët në Maqedoni njifet me efekte negative që i ka pas, sidomos me të efektet e fundit, me mos në shkrimin, po edhe të ligjit për gjunhët, edhe shumë çështjeve tjera që i kemi pas ne. Por si do qoftë, është e drejt demokratike dhe kandidimi i tretë do ta begatoj fushatën me një, ta themi, vokabular të ri se edhe më të qenë e shqiptarë do duhet të luftojmë për të drejta tona, por ai do tjetë ai simboli se me zgjedhja atë ne ma probleme nuk do të kemi për të drejta tona, ai të gjitha do të realizoj, por ai do tjetë një risi për mendimin tim, vetëm se dhe të cekë edhe në testin më vjen kesh kër është pjetje kandidimi i tretë i zoti Treka se në përsëritjet historia neve shqiptarëve në Maqedoni, do të kemi edhe një humbje të energjisë, të dëshirës serioze, me të vërtet që të kemi krijetar shteti, sepse mos kemi edhe ne shqiptarë, sikur që kemi krijetar parlamenti, kemi pas ministrë të mbrojtjes, ministrë punëve të brendshme, dhe më thonë kemi kuadrë kvalitative që mund të udhëheqin funksionin e krijetarit të shtetit, sidomos mas krijetarit Ivanov, nuk ka dilemë se të gjithë mendoj që do ta marrin atë post, nuk do mund ta devastojnë, aqë sa e devastoj krijetari në shkuarje, është për mendimin tim një humbje energjisë. Unë e kam thonë me një mision tjetër, përse përket kandidatit tonë, ne edhe një herë do të bëjmë darsëm, do t'i marëm tupana ta ditë të dilën, por në mbrëmje nuse nuk do të marëm. Për shkak se jo se jemi të mirë ose të këqi, por rrethanat në Maqedoni, konglomerati i votave në Maqedoni është i tillë, ku ne i kemi 250.000 vota, vota të themi të blokut Maqedonas janë afër 700.000, edhe numrat dhe regullat e zgjedhjeve nuk i mundësojnë kandidati jonë të dalin në rundin e ditë, prandaj këtë dhe të themi hapta, disaj asesi nuk do dalin në rundin e ditë. Pra shansi për në rrethin e dytë si pas jush, për kandidatin shqiptarë nuk ekziston? Absolutikisht, duhet të jemi më real, absolutisht, se nuk ka shanse të dalin në rundin e ditë, sidomos në këto zgjedhje tani,
teoretikisht do të ekzistonte, sikur kishte shansa kur ishte disa kandidat të tjerë, nëse në rundin e parë kemi 5 kandidat, 6 kandidat, prej ative kemi një 4 kandidat, 5 Macedonas, dhe ato votat të shpërndahen në më tepër kandidat, atëherë do të mundeshin. Tani, kur janë të koncentruar në 2 kandidat kryesor bloqet Macedone, edhe kandidati shqiptar del më tepër për humbjen e energjisë së votës, por edhe ajo pjesa tjetër që e kemi sqaruar disa herë. Si pas jush, zoti Fekaj, ku do të koncentrohet vota shqiptare më tepër në rrethin e parë? Nëse thoni se kandidati shqiptar nuk do të shkon në rrethin e dytë. Po, ajo si nuk do të shkon, mund të dalë në bas, për ezon, kushtë të dëshiron, këmë dalë me disa miqët e mi, me disa shok, ha në këtë drejtim. Vota shqiptare do të më vjen keq që nuk do ta morë atë formën e valorizimit politik, efektin politik. Ku shkon vota shqiptare në zgjedhjet parlamentare, zonja Merita? Ku shkon? Shkon në transferimin e votave në mandatet deputetësh. Sa më shumë që kemi dalë, kemi qenë të koncentruar edhe kemi mandate më tepër. Ku shkon vota shqiptare në zgjedhjet lokale kur i jepet një kryetari të komunës? Fitohet kryetari i komunës, kishim unifikim, për shembull, në Kërçov, ta themi kështu me radhë. Në 21 prill, vota shqiptare që do shkoj për kandidati shqiptar do simbolizoj një dëshirë, një vullnet, ta themi, mos them një folklorizëm, por më tepër do shkoj ideja se vota që do të jepet kandidati shqiptar do të jetë votë që u adhan di partive politike që e përmbajnë atë, Besën edhe Aliancën për Shqiptarët, edhe sa do që do tjetë që një fushat prezidenciale, në ide, në mërendit do tjetë një ide, si kur më bo fushat parlamentare. Për të masin partit, forcën e tyre. Të masin partit, dhe me thonë do të humim edhe një energji, por nuk ka gjonë, demokracia është e tjilë, ne kemi humbur, më leo edhe këtu, gjatë të gjithë fushatave zgjedhore deri tani kemi humbur në vitin 1998 u humbën 1155.000 vota për Nexhipin që ishte kandidati PDSH-s, pastaj Gzim Ostreni 130.000, Imersin Mani 150.000, e sa të tjerë, ku kanë shkuar ato vota? Në rundin e ditë kanë shkuar di kandidat Macedonas, prandaj do të thonë vota shqiptare do për rundin e ditë mund të bisedojmë atë se çka do të bëhet. Patjetër. Zëti Iseni? Mirë, Macedonia... E rumbullaksoj pak a shumë. Po, Macedonia si shtet i ka specifikat e saj. Në rregullat politike nuk vlenë për çdo shtet njësoj. Në botë, prafësisht, janë 28 shtete që dy bashkimet më dha etnike nga 20 në 80% në përbëjnë shtetin. Dhe në këto raste, ka rregullat të posaçme. Të shkruara dhe jo të shkruara. Që të jenë më i shkurt, më së marrë shumë kohë, rregulla e pashkruar, që të ne për shembull, është më e lehtë ta kuptojnë qytetarët, dhe është e zbatueshme, dhe është bile obligative, është formimi i qeverisë. Dhe me thonë, asë një parim ligjor, duke filluar nga kushtetuta, dhe asë një aktjet e ligjor, nuk e obligon partin fituose, që të merë koalicion, partner koalicioni pra një partin më të madhe shqiptare. Por ja që vlen një sistemi pashkruar si për shembull në politikat angleze. Atje dihet pjesa dërmuese e akteve politike janë të pashkruara, por ja që strikt, domethënë respektohet. Kështu që te ne vetëm se është bërë një lloj tradite politike, nuk ka qeveri pa participim të shqiptarëve. Dhe si e tillë, domethënë u dëshmua se është mjaft funksionale dhe stabile. Mirë po, as presidenti nuk mund të zgjidhet realisht pa votën. Tuaj çështja, fatkeqësisht, domethënë, te çështja e presidentit, duke filluar që nga vitet e 90-ta, ne kemi presidentin Gligorov, i cili një herë u zgjat në parlament, pastaj me zgjedhje domethënë elektorale, thuaj në popullat, po, 94-99 dhe nuk pati përkrahjen e shqiptarëve dhe asnjë nga shqiptarët nuk u konsiderua si presidenti joni. Pastaj faza e dytë, Zotit Trajkovski, indier, a i kishte një mbështetje të shqiptarë të rrethin e ditë. Dhe në një farforme, a ju akseptua, dhe me thonë, si tilë. Pas të kemi rastin e Cervenkovskit, ku po ashtu shqiptarët votuan për të, pavarësisht si ishte situata në atë kohë, dhe rastin e Zotit Ivanov, i cili në dy raste nuk pati përkrahjen e shqiptarëve. Pra, shkoi në politikën solo të vetën, dhe ashtu dhe me thënë e përfundoj mandatin, dhe unë mendoj se ka ardhur koha që përfundimisht të jemi pak më racional, që mos të përsëritem me profesorin, ndarje e votave është kësisoj, që kandidati shqiptar për momentin, pa pasur një mbështetje të fuqishme nga bloku maqnas, e ka vështirë të kalinë rreth të dytë, jo më të zgjidhet dhe me thonë president. Por, pasi që
politika tona, demokratike, në këtë vend, funksionojnë me partneritet, ose me koalicione, dhe me thënë, formale, politike, atë natyrisht që ndarja e detyrave, ndarja e pozicioneve, bëhë, dhe me thënë, nga poshtë, deri lart. Do të thonë gjitha dikasteret u ndan sipas marrëveshjeve politike, përfshi këtu edhe Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrinë e Punëve të Brendshme, që asnjëherë nuk e kishin shqiptarët. Por në një fazë caktuar, u mor Ministria e Mbrojtjes e pa në bloku maqinasi nuk ndodhi asgjë, nga jo fobi që ishte krijuar e rrejshme se gjoja nëse bëhet ministër shqiptar do ndodhte kjo. Në punët e brendshme. Gjithashtu dhe më e paprekshme ishte pozita e krye parlamentarit. Dhe kështu që edhe ajo ndodhi në 2017 që në thuje në maj, edhe thjesht e pa në bloku tjetër se edhe në atë pozicion më të lartë shtetor nuk bëhet kiamet nëse vinë një jo maqedonas ta quaj kushtimisht, dhe tani dhe me thonë ka artë radha që të bisedohet dhe të trajtohet çështja e presidentit. Tani, derisa nuk ka të reguluar ndryshe me kushtetut, pra të ketë një sistem tjetër presidencial të përfaqësohet shteti nga pra president apo zëvendës president. Mënyra e zgjedhjes të ndryshohet. Do të thonë si është rasti i Bosnjës, atje kemi rotacion, shumë tre pasit më të mëdha etnike kanë kryesin dhe me rotacion e udhëheqin thuaj presidencën, por për momentin ne nuk flasim për këtë, domethënë fazë të skajshme, domethënë të një lloj ripozicionimit të këtyre detyrave më të larta shtetërore, por unë besoj se nëse jo në rrethin e parë, në rrethin e dytë, do të jenë shqiptarët së bashku. Pra, nëse jo në rrethin e parë, në rrethin e dytë, kam bindjen se kryesi shqiptarët do të jenë pro zotit Penderovski. Pra, të gjitha ata që e mbështesin tani... Pra, si pas jush në rrethin e dytë në gardë... Do t'i bashkoj shqiptarët rrethin e dytë, pas zotit Penderovski. Nëse në rrethin e parë, një pjesë e shqiptarëve, me të drejtë, kjo është pa demokracia, kam vlerësuar se duhet të mbështesin zotin pra Reka, bërë fushat për të, do të mbështesin ata në ditën e zgjedhjeve, por nga ajo që e elaboruam, dhe me thonë, në rrethin e dy zgjedhor, do të përfundojnë pra së bashku. Por vetëm Leoni, dhe me thonë, nga ajo që presidenti ka autorizime shumë të kufizuara në vend, si pas në me thonë akteve tona ligjore pozitive. Por, në anën tjetër, vetë ajo që Zoti Ivanov e bëri viteve të fundit, pra hapat e ti, dhe me thonë, të pa matur politik, blokimi, ose në atë kuptimin zvaritja shumë çështjeve, faktikisht aja dhe më të e për e zbehi këtë pozicion, këtë detyr. Dhe tani dhe me thonë, të qytetarët nuk, në mendin e tyre nuk paraqet në një institucion me peshë. Dhe seriozisht do të jetë vështirë, pavarësisht kush do të vinë atë detyrë, që seriozisht ta rikthej atë pozicion që dikur e kishte, domethënë, edhe pse më shumë ka pra luan rol ceremonial se sa domethënë. Pastaj sa presidenti megjithatë emëron ambasador të shtetit. Jo, dëgjoj, këto janë kryqëzimet. Jo. Gjëra që mirë, emëron shqiptarët aty përfaqësimi shqiptarëve në president. Mirë, Ministria e Mbrojtjes. Si administratë. Ministria e Mbrojtjes, edhe Ministria e Punëve të Jashtme. Të dy ministri sigurisht që gërshetohen, edhe këshiri sigurim, pra gërshetohen këta kompetenca. Dhe natyrisht që edhe gjikata kushtetuese, për shumë, ai propozon gjikatë kushtetuese të rejantarë, nga nënë sa ka. Dhe më thonë, janë disa kompetenca që janë të gërshetuara me parlamentin dhe me qeverin, por nuk në kupton se ai ka pushtet të pakufizuar, pra nuk më të jetë një monarki pakufizuar, thjesht, ne jemi shtet parlamentar dhe gjithë fuqia politike që ndronë të parlamenti. Parlamenti është ai që i prodhon të gjitha aktet ligjore, pra legislative, qeveria i zbaton, ndërsa ai më shumë luan një rol në atë kuptimin ceremonial. Por, çfarë duhet të them, këtu nuk janë tre kampe, unë mendoj se këtu janë dy kampe politike, pra presidenciale, tani që janë, dhe me thonë, në garë. Njëri është që seriozisht e përfaqëson pra linjen pro-europiane, pro-NATO, pro-SHBA, ku janë edhe zoti Penderovski, edhe zoti Reka, me që nuk mund zoti Reka me në nëryshe, nësa në anën tjetër kemi VMRO-n, zonjën Siljanovska, e cila nga një dëshpërim total që ka sot VMRO, faktikisht zhvillon, dhe me thonë, një retorik shumë anakronike,
Respektivisht, ajo e ka kthyer, dhe me thonë, Vëmëron, së bashku me Miskovskin, në një romantizëm nacional të shekullit 19, dhe ato e kanë vështirë të dalin nga kjo strofë, dhe me thonë, dhe sa ma shumë shkojnë, pra ashtë ma shumë, dhe me thonë, thelohen në këtë politik të ngatruar, dhe me thonë, të tyre. Mirisht, se farë, vërnafëse. Mirë, unë së pari njerë uroj që këtë tjenë edhe zgjidhjet e kampanje e fundit presidenciale në Republikën e Maqedonisë dhe seriosisht duhet mendohet rreth ndryshimit të sistemit zgjedhor të presidentit dhe natyrisht ne jemi Republikë parlamentare dhe legitimiteti i përfaqësimit të qytetarëve shkon përmes votës tek deputetët dhe për një funksion protokolar, simbolik i cili pothuaj se nuk ka asnjë kompetencë ekzekutive, gjithë kjo energji e cila harxhohet në edhe mjetet financiare të cilet harxhohen për funksionin e presidentit të shtetit janë pa nevojshme. Duhet kthehet zgjedhja e presidentit në parlament, ashtu siç ka qenë në 91-shin, dhe me këtë përveç që do të largohen të gjitha këto le themi shpenzime edhe të energjisë edhe financiare, do të rriten edhe shanset që brenda për brenda parlamentit zgjidhet një person i cili do të jetë përfaqësues për të gjithë dhe këtu natyrisht që na hapen shanset që kompromisi të jetë për të linjave partijake, po të jetë tek personi, sepse në të gjitha tre rastet, edhe pse kandidatet aktual prezentohen si mbi partijak, faktikisht janë kandidat partijak, pas të cilve që ndrojnë partij politike. Realisht është menduar që përzgjedhja presidentit bëhet drejt për drejt nga vota e qytetarit, si babai i kombit, si qashtu, por sa mund të jenë të sinqerta edhe për kundër asaj se ja, edhe pse zoti Reka, për shembull, është kandidati pavarur presidencial, me gjitha tonë bështetet nga dy subjekte. Të tre kandidatet, faktikisht të tre kandidatet pretendojnë se janë të pavarur dhe janë bipartijak, por është faktike që të tre janë të mbështetur nga partijë politike. Në këtë rast, kontradiktore është kandidatura e Siljanovskës në përmjet Vëmëros, dhe kontradiktat janë të jashtëzakonshme, brenda për brenda kandidaturës së saj, por disa nga elementet të cilat doja t'i cek, është për shembull, është kontradiktore njëherë pikëspari në aspektin ideologjik të cilën e përfaqëson ajo si profesoresh edhe të cilën e ka mbajtur publikisht gjatë viteve të kaluara dhe mos mbajtjen e atij qëndrimit politik dhe politikat të cilat i ka promovuar Vëmëroja. Momenti tjetër kyç është se Vëmëroja ende nuk është distancuar, udhëheqësia aktuale Vëmërojës ende nuk është distancuar nga udhëheqësia paraprake e cila është zhytur në procese të pafundme ku ka indikacione reale për krim dhe për korrupsion. Po ashtu zonja Siljanovska e përdorën momentin e kampanjës duke dashur të penetrojë tek të pakënaqurit me qeverinë aktuale dhe tek ato të cilët janë të pa vendosur se cilën duan të votojnë, ajo e përdorën kritikën ndaj ish udhëheqësisë të Vëmëros, e kryesisht ndaj Gruevskit, si një mjet për të tërhequr faktikisht ato votues, mirë po nga ana tjetër ajo... E bën me mjeshtri këto? Jo, nuk e bën me mjeshtri, sepse kryesia aktuale e Vëmëros ende nuk është distancuar. Bile ato argumentin kryesor mbi mungesën e shtetit të së drejtës e quajnë tek proceset gjithësore të cilët zhvillohen kundrejt këtyre funksionarëve për të cilët ka indikacione të fuqishme se kanë qenë të zhytur në krim dhe korrupsion, duke dashur të ruaj prezumimin e pafajsisë deri në momentin e vendimit final. Por kjo edhe sipas gjitha gjasave fraksionin më të fuqishëm brenda për brenda Vëmërojës ende e udhëheqën Nikola Gruevski nga Budapeshti. Dhe faktori kryesor brenda për brenda Vëmërojës ende është krau i Gruevskit dhe një Vëmëroje pa reformume është mjaft e dëmshme për proceset të cilet duhet të vinë në të ardhmen. Doja t'i kthehem pak kandidaturës së profesorit Reka në këtë rast.
Dy janë momentet kryesore tek kandidatura e profesorit Treka. E para, unë mendoj që... Momentet, temat kyçe të cilat do dominojnë, e keni fjallë? Dy momentet të reja në të cilat do dominojnë dhe janë në kampanjë. Unë e vlerësoj për shembull kandidaturën e profesorit Blerim Mreka si mjaft të dobishme në aspektin e vendosjes së standardeve për kandidaturat apo për funksionarët e arshëm politikë. Është një kandidaturë kompletuar akademike me profesionist në fushën e vete dhe kjo vendos një standard të ri për përfaqësimin e partive politike shqiptare, le të themi, në përgjithësi. E dyta, ajo që mua më shqetësoj nga fillimi i kampanjes, unë pritja duke pasur gjithë këtë background akademik dhe profesional profesori Reka, nuk do të ishte atributi kryesor ose ai kali i betejës gjatë kësaj kampanje zgjedhore atributi etnik. Por do të mundohej të kalonte edhe për te vijave etnike, por me sa që duket edhe dhe uroj që kjo kampanje fundit tjetë kampanja e fundit e cila do të ndërtohet mbi elementet etnike dhe nacionaliste nga të gjitha kampet. Pse e them këtë? Sepse në qoftë se do të jap rezultat retorika nacionaliste qoftë për VMRO-n, por nëse atributi kryesor i përdorur nga Alianca dhe Besa për profesorin Reka do të ngelet elementi etnik dhe kjo do të jap rezultat, atëherë asnjëra nga partitë politike nuk do ta lëshoj këtë mjet i cili ka dhënë rezultat edhe në të kaluarën dhe ne do të vazhdojmë të ngelim në vorbulën të cilën kemi qenë 27 vite të kaluara. Pra ne nuk do të mund të dalim në pragmatizmin e realitetit faktik në të cilën ndodhet Maqedonia dhe të ndërtojmë politika pragmatike të cilët do të prodhojnë mirëqenie për të gjithë qytetarët, por do të ngelemi në kolektivizmin e mbyllur brenda për brenda vetes dhe do të merremi me problemet që i kemi brenda për brenda. Të dyja kampanjat e opozitës... Diçka tjetër premtojnë kandidatët, diçka tjetër presin qytetarët? Jo, qytetarët... është natyrshme që Maqedonia nuk mundet mbrenda NATO-s të ndryshoj konceptin e mendimin publik. Është natyrshme që brenda për brenda Maqedonisë ke ende shovenizëm të jashtëzakonshëm, brenda për brenda një grupi të bashkëqytetarëve të Maqedonisë. Ashtu siç ekzistojnë elemente radikale nacionaliste tek shqiptarët. Dhe këto janë elemente të cilët ekzistojnë, kanë ekzistuar dhe do të ekzistojnë. Mirpo, cili është sa janë ato të kapshëm për publikun e gjerë, këtë është problem kur kjo ndërtohet mbi platformën e një politike e cila është në mainstream, apo që është në është ka rol aktiv dhe kryesor në politikëbërjen e një shteti. Dhe nëse ju jepni platformë, siç po ndodhen në shumë raste tani edhe në vende të tjera të Evropës ku kemi një rritje të le të themi radikalizmit të djathtë dhe sentimentit antisemitik dhe anti-emigrant, dhe kjo bëhet përmes platformave të partive djathtiste, më thënë, vokali i thirjeve ose shpëndarjeve të këtyre ideve është shumë më e madhe. Në qoftë në këtë rast nuk do të ketë rezultate pozitive për VMRO-n, kjo retorik nacionaliste, unë mendoj që kjo do të prodhoj reformimi mbrenda për brenda VMRO-s dhe VMRO-ja do t'i kthehet realitetit faktik të cilën e ka Maqedonia, në të cilën jemi sot për sot, dhe do të mendoj për të ardhmen e Maqedonisë si një shtet real. Sepse, mos zgjatëm shumë, tani fillon procesi kryesor i ndërtimit të Maqedonisë Europiane, dhe ajo është fillimi i ndarjes nga i mentalitet mbi të cilën është ndërtuar në fillim Maqedonia, dhe këtu do të filloj proces që do tjetë i dhimshëm për këto struktura nacionaliste dhe radikale, dhe ky proces është proces i ndarjes e shtetit nga etnia, ashtu si që duhet të jetë në praktik. Dhe ndërtimi i një shteti, shteti qytetar, në të cilën atributi kryesor do tjetë qytetari, dhe jo përcaktimi i ti etnik, religios, apo cili do qoftë i ati si prejardi. Po. Dhe është një proces që do të zgjasë dhe nuk do të bëhet brenda natës, po do të marë vite shumë energji dhe do të ketë përplasjet e jashtëzakonshme të ideve, të mendimeve edhe
të formës apo vizionit se si do të shofim ne këtë shtetë qytetarë të Maqedonisë? Në këtë pjesë të zgjedhjeve në rrethin e parë, zoti Fetaj, më intereson të edhe një detaj tjetër, si do të joshet elektorati për të dalë për të votuar? Sa korespondon ajo që thuhet nga kandidatët, sa ajo që ato do të premtojnë gjatë fushatës, do të jetë vendimtare për të dhënë votën, apo qytetarët realisht nisen edhe ndoshta nga punat të bëmat, apo të mos bëmat e kësaj qeverie, kundrejt premtimeve që i ka dhënë më herët, shembull, pastaj tek bloku opozitar Maqedonas, do të luhet në atë kartën e marrëveshjes Prespës, kundër të përmbyset zajvizmi, tradhtarët të ikin sepse shiten identitetin e tjerë e tjerë, cilat po i dëgjojmë çdo ditë nga ana e VMRO DPMNE-s, dhe në blokun shqiptar, ato që ndjejnë veten se janë shqiptar duhet votojnë kandidatin shqiptar, dhe sa ato që janë tradhtar sigurisht se do të votojnë kandidatin tjetër. Dhe tani këtu kemi një përplasje, prandaj edhe ju pyeta sa do të jetë e lehtë apo e vështirë kjo garë. Realisht, si do të thithet vota? Si do të binden qytetarët? Sepse verdikti është aty. Përdoret një vokabular të rëndë, patriot dhe tratar. Kaloi koha e këtive dhe klasifikimeve, u demaskuam të gjëra, atë që e cekëm para prakish në idejën e, të themi, komunikimeve bashkohore, media, informimi, nuk mund të mistifikojnë individet, persona tani se dikush ka një famë të madhe, se ka folë diku, se ka thonë diku, tash konkretisht e shofëm, me ide, me veprime, me premisione, e kështu me radhë, unë jom dakord me atë që para folësit konstatuam në fillim se Maqedonia është tashmë pjesë e Europës, pjesë e një moderne, ose një periude postmoderne, përveç aspektit të tekalimit, përmbilljes së fazës së tranzicionit, fillon me seriozitet ndërtimi i shtetit të së drejtës, ndërtimi i shtetit të mirëqenjes me standarde evropiane. Tashmë kur jemi në prag të hirjes në NATO, në Bashkimin Evropian, nuk do të thotë dhënja e votës kandidati shqiptar ose maqedon tashtim në kornizën e tradhtis ose të patriotizmit, por vota ka ambicion dhe funksion politik, të shohim cilat politika, cilja ide politike, cila platform është më fritëdhënëse. Tash të i kishim di platforma kryesore që i kemi, platforma pro-evropiane, atlantike dhe platforma e të kaluarës që e prezenton kandidati tjetër, kurse përsa i përket votës shqiptare, mua më vjen keq. Por edhe ajo ndoshta është një farë të themi begatie demokracisë, se nuk mund të kërkojmë unifikim. Nëse kërkojmë një unifikim total të votës shqiptare, dhe kërkojmë edhe Maqedon të unifikim të votës maqedone, nuk është natyre e këtij shteti unifikimi i votave tani më, por është integrimi, mirëkuptimi, bashkëpunimi, toleranca, kompromisi për ndërtimin e një shteti të mirëqenjes ku të gjithë do të jenë të barabarta, themi, me punë edhe me një perspektiv të armës. Nuk mund të formim ne shqiptarët qeveri në Maqedoni me 25 deputet. Sa maksimum mund marëm deputet në zënja Merita? 30. Nësë unifikojmë me 30 deputet. 90 deputet tjerë ngjelin jo shqiptarë. Pra shkat nuk mund të shtim në këte. Emocionet janë tjetër. Unë me dashtë të bisede me vokabularin patriotash, se shqiptarizmi, se Shqipëria, çështje të ndryshme, kështu me radhë. Në shekullin 21, patriotizmi dhe elementet, ta themi, bashkohore, vërtetohen me metodat të tjera, atë që bisedojmë ne, edhe prandaj edhe një simbolik, ta them tu, në drejtim të dalë kjo pjesa ju, me qka do të joshen votuesit, është një problem universal, problem i demokracive bashkohore. Demokracia përfaqësuese, dhe shtetet me demokraci liberale, si që është Maqedonia, kanë problem me daljen. Shtetet e ndryshme, në mënyrat të ndryshme e bëjnë joshin. Disa shtetet kanë rënë me ligj. Kush nuk dhe të votoj, do të ketë dënim. Po, Belgjika, për shembull, e ka ashtu. Lutë, po, si. Disa shtetet të tjera e kanë bënë në mënyrat të ndryshme, e kanë zhrut cenzusin e daljes. Ne në Maqedonia, ende jemi në bazën e analizës së saj se cenzusi, për zonë, në rundin e ditë, është i parapat minimum 20% prej numrit të votuesve që janë në listë. Që do të thonë dikun mbi 700.000 vota duhet të dalën në
rundin e ditë që të quajnë zgjedhje të suksesshme dhe pastaj të numërohen për dy kandidatët që kanë dalë në zgjedhje, cili prej ative dive ka marrë një votë, a themi më tepër. Këto zgjedhje të suksesshme a mund të arrihet cenzusi në rrethin e dytë, zoti? Po, po, të them të drejtën, unë jam skeptik në këtë drejtim për shkak se janë lodh njerëzit tonë më me një ide të premtimeve, ja, të që e cekëm, kandidati shqiptar, sa do të premtoj tash? Nëse vion, këte, më në fund që ka do të nodi, nuk shkon në rundin e ditë. Edhe në të kaluar, në zhenjeni, do të ndrejmë sistemin politik, nëse vim në pushtet, do të abëjmë këte, do të abëjmë atë, edhe njëzit më jenë lodhë me kësu qasje, së të themi të premtimeve, edhe do tjetë problem. Por mua më mbanë një shpres tjetër, nëse hekëm një paralele, se referendumi që unë bajt, a jeni për antarësimin në NATO dhe në bashkimin evropian, duke miratuar marrëveshjen mes të Maqedonisë dhe Greqisë, në votim dolën që e përkrahën afër 600.000 votuese, përkrahën, do të thashë këtë. 610.000 dolën morën pjesë. 660.000 morën pjesë, afër 37%, po kurse prej ative 610.000 ishin pro. Nëse kjo ide evropiane që u përmbajt atëherë e hekëm një paralele edhe në këto zgjedhje realizohet, atëherë pala tjetër, nëse haptazi nuk thret në bojkot, unë mendoj se mund të arrihet. Nëse arrihet numrin mbi 720.000, unë jam shumë i sigurt se do të fitoj edhe më të qe ideja pro-evropiane, si që tha edhe kolegu këtu, këthim brapa më nuk ka. Nuk mund të jetim në kohën e folklorizmit nacionalistik shumë rrat. Pra ju kristin e rrethin e parë që numri i trupit votues të jetë mbi 700.000. Që jo, të jetë një kusht që edhe nuk ka nevojë jo. Kaloj cenzus. Jo, jo merita shkurtimisht këtu se ka dezinformim. Në rundin e parë nuk ka cenzus. E di se nuk ka cenzus. Sa të dalën, për të fituar një kandidat në rundin e parë, duhet marrë 900.000 vota. Rundin e parë është caktuese dhe numri i votave në rrethin e parë, zoti Fetaj, që të dilet në rundin e dytë, sepse e po mirë, një pjesë e madhe e votave, ta themi që do të dalën në rundin e parë, në rundin e ditë mund mos dalë. Shumë normale, se në rëndin e di do të ngjelin di kandidatat, për exemple, që janë Maqedon të ti, do të ngjelin, ta shpon një pjesë e madhe, po e unë e kom një rezervë, bile pala si është mësuar, ajo, ta themi, pala e vëmëros, edhe prej tani ka shpreja rezerva në lidhje me këte, edhe gjatë referendumit, deri në ditën e referendumit, përfaqësuesi asaj partia thunte, nuk përcaktohen a do dalë të votoj ose jo, kjo do të ketë një farë rezervë, rezistencë, por si do qoftë, për shkak të peshës që i japën kësaj çështje bashkimi evropian, zgjedhjet të përmbushin standardet, mos ketë ekscese, të vlerësohen si të nivelit më të lartë, edhe çështja tjetër do të ishte mirë që të zgjidhet institucioni i prezidentit, ne paraprakisht biseduam, nuk është në një institucion prezidenti i shumë i rëndësishëm për Maqedoninë, por edhe ki institucionës bën me sherë, kur e kanë bërë sistemin politik në vitin 90-91 për piluesit e kushtetutës, Maqedoninë e kanë proklamuar si shtet parlamentar, a realisht i kanë shti elementet të shteteve gjysëm prezidenciale, elementin e Francës, si që është, bëzëm, elementi i prezidentit, i cili, marveshe e orit, me profesorin Fati shpesh kemi biseduar, e renovoj pjesërisht sistemin politik të Maqedonisë, 15 amandamente hitën pjesë e kushtetutës u bën, e renovoj shumë çështje që mos bisedojmë tash, mos e ngarkojmë bisedën dhe publikun, por ngeli pa renovuar institucioni i prezidentit të shtetit. Prezidenti i shtetit gjithet, dhe me thonë, me shumicë votash nga votuesit që do të dalën. Këtu nuk e kemi elementin, ta themi, e pajtueshmëris multinacionale ose multikulturore që e ka Maqedonia. Në parlament ne kemi një mekanizm që e implementoj marveshja orit, një fenomen i ta themi i qështjeve të regullimit të qështjeve në shishtetet multietnike, parimi po i votimit me shumis të difisht, ku në votimin e dit për qështje para prakisht të përcaktuara duhet shumica e deputetve, ta themi, që nuk i takojnë bashkësisht shumicë jo Maqedonëve. Po, Badenteri, po. Ju lutem, po. Ama shumica nuk e dinë se çka nuk kupton me këte. E tash, te prezidenti ka ngel, pa u renovuar kjo çështje. Prandaj unë mendoj se edhe kërkoj që ndoshta të jetë hera e fundit që votojmë një president me këto parime se si votohet. Ndryshimi kryesor që bëhet dhe njërisi që është bë kompromis, më lejo të ashtu ta mbili këtë pjesë,
edhe pse kompromiset derisit janë të dhimbshme dhe reformatorët e paguajnë çmimin në opinion për shkak se populizmi pranohet prej shumicës, kurse jo hapat konkret ato janë të dhimbshme, sikur që do ta paguajë çmimin zoti Tsipras që ishte sot këtu edhe Zaevi për shkak të kompromisit. Palat nacionaliste i akuzojnë të ti anës se kanë tradhtuar atë që përdorë që advokabularin, edhe në Maqedoni kompromisi që u bë nga një pjesë e partive politike shqiptare që të përmbajnë një kandidat të dakorduar, dhe me thonë, ose kandidati konsenzuali cili ka shumë kritika, është një risi, një propozim i ri politik në Maqedoni, konform edhe marrëveshësorit, konform edhe realitetit dhe konglomeratit të votave që i ka në Maqedoni, se ne të vetmuar vetëm vota shqiptare nuk mund të arrijmë deri në institucionin e prezidentit të shtetit, pa më pas për kraje edhe nga pala Maqedoni, është një risi, një kompromis, konform edhe integrimeve euroatlantike, në ndërtimin e një shoqërie bashkohore, ta themi ku të gjithë do të jemi të barabartë, dhe pas e mund të lindje ideja edhe me rotacion që e cekë profesori, por mund të merremi vesh Parti Shqiptare Politike di një mandat do të përkrajmë kandidatin e përbashkët, në mandatin e ashtëm ato të përmbajnë një kandidat shqiptar, dhe me thonë, të në kompromisi politike të nevojshme në demokrasi. Në kone ishë Jugoslavisë gjdo 4 vite apo kishte me rotacion, gjdo shtetë? Po, gjdo vit. Po, gjdo vit? Gjdo vit ka qenë, në me thonë, ka qenë presidenca Jugoslavisë, edhe ne, një po matë që së djemë, në me thonë, kam pas përfajsuos 8 njësit federative dhe me rotacion gjdo njëra nga një vjetë e ka udhequr. Por ka qenë problem, po e zonë, Sinan Hasani, sa ka prezentu interesi shqiptar, të shkri, kësë në është rolisht, po. Sa ka qenë legjitim të shqiptarët, në të nëjë ka qenë pak imponuosë, politikë imponuosë, me ndërë se kjo që, dhe me thonë, ne po e bisedojmë sonte, që thjesht... Në desha pak të ndëgjoj cenzusen, si pas ju shqiptarë, ne po bisedojmë, ne nuk mund të parashikojmë se si do të luaj partia opozitare maqedonase. Qa, me gjitha to, prandaj, janë debatet, janë opinionet... 5 në 12 mund të tërhiqen, respektivisht referendumi dhe të kuptojmë shumë. Ata nuk kishin qëndim të qartë, apo të tregojnë se do të marin, ose nuk do të marin pjesë, dhe ashtu e lanë pezull. Mi po, në fakt, ata gjithë bojkotuan. Dhe ne dim se maksimum ju arrit në 660.000 votuos që dolen dhe votuan, respektivisht 609.000 ishin pro. Në më thënë sërishtë është larkë asaj që të arijet të pak të në rethin e dytë cenzusi prej 20%-ve, dhe më thënë pjesmarje të votuzve, rethin e parë 5-10, mund të arijet më letë nga e që shije se mund të merë pjesë më ro në këtë gazë gjedore, por ajo duke pasur të qardë se de facto dhe de jure është jashtë, kanë ngelur jashtë të gjitha proceseve politike euro integruese, euroatlantike nëse mund të quajmë. Pra, ajo sinon të promovon të vlera pro-europiane gjatë qivisës saj, mi po nuk arriti asë të bëhet antare NATO-s, pra Maqedonia, asë në rishojemi me Greqinë, por asë të ofrohet drejt bashkimit evropian. Dhe tani, sigurisht që ata e kanë humbur këtë loj orientimi apo politik, dhe thjeshtë do ishte, në me thonë, shumë nonsens për ata, si kur të raditëshin në të njitin koncept politik, si që është në të rast, dhe me thonë, pozita, ose ku janë, dhe me thonë, shqiptare. Ato deklarativisht thonë se nuk janë kundër integrimeve, nuk janë, por mënyra rrugëtimi drejt atyre... Por kushti mos të arrim, kushti vetëm ishte nga Greqia ndryshimi emrit, që ne që hapim rrugën eurointegruese, dhe pa u të kaluar kishtek, apo i vështirë politik, nuk hapesh i shtigjet e reja. Kështu që kjo struktur politike e bëri, pra Shqiptaro-Maqedone që është tani në pushtet, së bashku dhe me thonë, thuje LSDM, BDI dhe partit tjera shqiptare që e mbështeten, edhe pse ishin në opozit të proces të rëndësishëm politik, dhe sigurisht që ato tani janë të humbur në këta politika, dhe nuk shohin alternativ pos të thiren, apo në emër të një nacionalizmi, fatikisht non-existent, përshak se atë nuk mund të ashosht, atë e kanë të qartë se atje nuk është perspektiva, e din se shteti nuk mund bëhet pa shqiptarët, e din se shteti nuk mund bjetoj pa një antarësim në NATO për shumë arsyet politikave që i paraprakisht i përmendëm të ndërhyreve nga jashtë të kështë e mërat, por edhe pa u borë antare e bashkimit evropian. Ne nuk i kemi mundësin sot në këtë proceset më dha eurointegruese ose në këtë proceset më të globalizimit, faktikisht të ndjetojmë si shtet i veçantë, si shtet i izoluar. Unë doja vetëm të apërmend
rastin e Turqis, do të thonë një shtet jashtëzakonisht i madh, një perandori e dikujshme, apo një numër banorëve, do të thonë jashtëzakonisht madh, do të thonë ne e dimë që megjithatë, do të thonë numri banorëve, statistikat ata flasin apo reflektojnë, do të thonë në politikë bëlen globale dhe atë ekonomike, momentin që filloi të përplaset politikisht me fuqit perëndimore, kryesisht me Bashkimin Evropian dhe me SBA-n, do të thonë vetëm se filloi apo të ketë një lëkundje të fuqishme në radhë të parë ekonomike brenda, tani e shohim nga e dilla edhe politike. Do të thonë se sot nuk ka mundësi në këtë rrjedh, në këtë proces të globalizimit, ku gjithë bota është bërë një fshat i vogël, ne do të thonë të arrijmë thirrimi në një nacionalizëm non-existent faktikisht, edhe faktikisht ta arsyetojmë se ne mund mbijetojmë si të tillë. Do të thonë edhe de facto edhe de jure kjo është e paqëndrueshme. Pra të gjitha konceptet të kësaj natyre mendoj se u thyen të paktën në vitin 2017 dhe besoj që asnjë votues nuk mendoj që ka shpresë. Por këto ka një problem tjetër. Këto mendoj se në vendin tonë ka një mungesë të një pjekurie politike, respektivisht kultura politike që ka disa elemente më thënë brenda saj, mendoj se reflekton në kutijë të votimit. Për shembull, nëse shikojmë vistat rurale, kryesisht në bllokun lindor, apo ose në Maqedoninë qendrore, është mjaft interesante se atje ka një përkraje të jashtëzakonshme VMRO. Dhe në shumë vise urbane, duke filluar nga Shkupi, ne e pamë që shumë shpejt u thyet. Do të thonë është problem kontrolli mbi votuesit, apo se presioni mbi ata. Jo që nuk është e shqiptarët, por të ata, do të thonë, të paktën deri tani është më theksuar. Edhe pse ata shumë më rëndë se sa shqiptarët kishin institucion arsimor, ose që nga 29 që kishin e kanë universitetin e Shkupit. Do të thonë në një farforme nuk është niveli politik aty dhe me thonë ku duaj të ishte dhe ata të vlesonin pra me kokë të ftohtë në mënyrë intelektuale se cili do ishte orientimi i tyre dhe me thonë strategjiko politik dhe me thonë në këtë kohë që po jetoj. Edhe 5 minuta deri në përfundim të emisionit, në do arrije cenzusin në rrethin e dytë. Po, do të dalë në zgjedhjet e sukseshme. Po, vetëm doja të ndërlidhem me profesorin. Megjithatë, kjo papjekuri politike u mboll për 10 vite në mënyrë të organizuar duke ndërtuar sistem klientelist nga pushteti i kaluar dhe u dëshmua se me zgjedhjet e 2017-s, për shembull VMRO-ja i humbi të gjithë komunat e lindjes, por edhe të perëndimit në vend, po. Dhe është e vërtetë që sidomos kultura e debatit është në nivele shumë të ulta dhe ajo fillon kryesisht prej tek politikanët, të cilët merren me le të themi me argumente boshe në vend që të merren me politika konkrete të konstruktive të cilat do të jepnin impakt real në mirëqenien e qytetarëve. Për këtë problemin e demokracive të përfaqësuara, unë mendoj që është koha të fillohet flitet edhe për modifikimin e demokracisë së përfaqësuar në demokraci participative ose pjesëmarrëse. Dhe kjo kërkon në kontinuitet angazhimin e qytetarëve në proceset e vendimmarrjes, në mënyrë që ato të jenë pjesë e sistemit gjatë gjithë kohës dhe të konsultosh gjatë gjithë kohës në mënyrë që në fund të kesh dalje më të madhe. Si që është në nivelin lokal të quajmë, po, më afër qytetarit. Pra kërkon angazhim, do me thënë demokracia është një sport mjaft dinamik, le ta qojmë kështu në mënyrë simbolike, që kërkon gjatë gjithë kohës të ketë përfshirje qytetare që të mund të mbahet ai entuziazmi, aq më tepër kur e dim se entuziazmi për zgjedhjet presidenciale nuk është në nivelet siç është për shembull në zgjedhjet lokale apo parlamentare. Dhe kjo për arsye të institucion të kompetencave të vakta që i ka presidenti dhe rolin të cilën ai e ka në organizimin e jetës politike në Maqedoni dhe natyrisht ne jemi një trup votues klientelist dhe presidenti nuk ka se çfarë të ofrojë dhe nuk ka strukturë aq të madhe për të angazhuar gjithë funksionarët prapa vetes që të vazhdojnë për të mbledhur vota në për njësit zgjedhore. Pra këto janë dy elemente shumë problematike që e bëjnë aktivizimin e votuesve për të qenë entuziast dhe dalin në zgjedhje.
Por, unë shpresoj se nuk do të kemi një bojkot të heshtur nga opozita Macedonase, por edhe ajo shqiptare, të cilët do të minonin procesin e zgjedhjes së presidentit, sepse kjo do t'i kushtoj shumë Macedonisë. Ndoshta ky do të jetë një moment i favorshëm për opozitën, por nga ana tjetër do të na humbë të paktën 6 muaj për të rikthyer në përsëri në zgjedhje dhe rezultati do të jetë vonesa në ndërtimin e kapaciteteve të ekipeve negociatore, të cilët duhet ta hecin përpara gjithë këtë proces kompleks i cili është me fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. A është një kompleks, është një proces shumë kompleks, mjaft teknik, me shumë burokraci dhe kërkon energji të jashtëzakonshme nga administrata për të fokusuar që të mund të ecë me hapa të shpejtë siç duam për ta kapur trenin e 2024-s ose 2025-s në antarësim të plot në Unionin Evropian. Prandaj më tepër se sa them që do të arrihet, unë uroj që të arrihet censusi në rrethin e dytë dhe të kemi me shpresën një president i cili do të mbështes parimet apo do të jetë një dorë shtyse për orientimin euroatlantik të cilën e ka marrë. Atoj ligjin dhe kushtetutën. Absolutisht, atoj ka obligime ligjore për cilat unë shpresoj që edhe presidenti aktual të mbaj përgjegjësi për gjitha shkeljet kushtetuese të cilat i ka bërë dhe të kërkohet llogaridhënie prej tij, si me mos në shkrimin e ligjit dhe shumë skandaleve tjera të cilët i bëri gjatë qeverisjes së tij me villën Vodno dhe ato 500 kravata sa i kishte blet atje. Ka edhe shumë çfarë të flitet, por koha nuk na premton. Jemi në fund të këtij emisioni, unë vetëm do t'ju falenderoj për praninë tuaj sonte në argument. Do të shohim se çfarë do të prodhojnë zgjedhjet presidenciale, a do të jenë të suksesshme, a do ta zgjedhin presidentin apo jo, dhe çfarë nëse nuk mund të zgjidhet presidenti, a mund të hapen këto tema të cilët ju sonte i shtjelluat për ndryshimet në kushtetut për të zgjedhur në parlament presidenti i ardhshëm. Unë gjithsesi ju falenderoj edhe njëherë për praninë tuaj në argument, ndërsa juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Ne shihemi në argumentet e radhës javën e ardhshme. Ju pafshim.